Përshëndetje miq. Sot këtë video e zgjodha me temën çfarë është pikërisht meditimi dhe nëse meditimi ju bën të ndjeheni keq. Dhe me qëllim që ju të kuptoni se me të vërtet çfarë bën meditimi dhe llojet që janë, pra, për të cilat janë më të ndryshmet, duke qënë të vetëdijshëm, do të kuptoni që pikërisht gjatë procesit tuaj qoftë i zgjuar apo i pazgjuar, të dini se ku ju të futeni, pra, në ç'drejtim. Dhe pikërisht, para se të filloj këtë, unë dua t'ju sqaroj që vetë kuptimi i meditimit është azgjë. Pra, kjo do të thotë që, sepse një pjesë mendojnë që duke qënë se është azgjë, pra nuk duhet të mendosh dhe nuk duhet të kesh emocione. Por në fakt që një ajo njerëzore është e tillë që ne kuptohet, mendja është pjesë e trupit tonë. Emocionet janë pjesë e jetës tonë, sepse jeta është e tillë, është me hyrje dhe zbritje. Pra, ti dëgjon në këtë realitet nga problemet nga më të ndryshme, qoftë në familje, qoftë në shoqëri, qoftë në punë, pra në çdo marrëdhënie që ne kemi. Por këtu ju duhet të jeni të qartë që kuptimi i meditimit për azgjë ka të bëj me atë që kur ti të fillosh të meditosh, kuptohet që duhet që të ketë një farë qetësie në kuptimin e drejtës saj, mos më kuptoni gabim, është që pra të kemi pak a shumë një mendje të qetë. Por, çfarë unë dua të vëshënim këtu është që si për shpirtrat e zgjuar dhe të pazgjuar. Meditimi në kohën tonë, sepse ne jetojmë në një kohë moderne, dhe kuptohet ka jashtëzakonisht një përhapje të madhe. Kjo nuk do të thotë që është gabim në asnjë mënyrë. Meditimi ka pikërisht mrekullinë e vet për ta krijuar atë. Por ju duhet të dini që të dini se ku të hyni, pra në çmeditim, pra ju përket sipas kushteve për të cilën ju ndodheni, pra çfarë situate ju jeni. Le të marrim, po filloj me stresin. Çdo individ ka stres dhe kuptohet, stresi mund të jetë ashtu në çdo lloj marrëdhënie. Por stresi është si për njerëzit që nuk janë zgjuar, edhe për njerëzit që janë zgjuar. Por në rast se ju keni stres dhe keni dëgjuar që të hysh në meditim është mirë, ju lutem shpirtra të mrekullueshëm, bëhuni të vetëdijshëm që stresi nuk është, meditimi nuk është për të qetësuar stresin. Pikërisht për të kryer këtë, para se ju të filloni meditimin, ju duhet të qetësoni stresin. Sepse, nëse ti mendon që edhe je me stres që të shkosh në meditim, mendon që meditimi do të kaloj, do të liroj nga stresi, këtu unë do t'i jap përgjigje më mbrapa, por, po ju them, para se ju të hyni në meditim, ju duhet të punoni, pra të dini përse keni stresin, pra të jeni të vetëdijshëm, sepse tani po marë pikërisht, po flasë për shpirtrat që janë të zgjuar, pra në moment. Dhe shpirtrat të cilët zgjohen dhe kuptohet, ato kanë një energji të re, dhe pikërisht energjia është sepse ata janë lidhur me shpirtin dhe duke qënë, sepse është një moment kur ti nga një shkak, unë nuk po ymë, sepse shkaqet janë nga më të ndryshmet, kur ti nga një shkak je zgjuar, pra është për momentin, ti jep
pra je lidhur me shpirtin dhe mendja në këtë moment, sepse e more vendimin me shpirtin, me zemrën tënde, pra e hape zemrën, dhe kjo është që ti u lidhe me shpirtin, sepse zemra është selia e shpirtit. Dhe tani, ju në këtë moment, pra që keni, që jeni zjuar, kuptohet që me të vërtet, duke qënë se është një energji e re me pjesën për të cilën, pra me njerëzit për të cilën nuk janë zjuar, ti në këtë moment, duke mos e ditur, ti je në një stres të jashtë zakonshëm, pra që do të stresi, ti ndjen frikën, ti ndjen ankthin, ti ndjen depresion, ndjen çdo lloj emocioni për të cilën ti nuk e kupton se çfarë po ndodh me ty. Por ndërkohë, nëse ti pra, je ti, po ti je, keni parasysh, jeni ju ata që e shëroni veten. Unë ju ndihmoj ju, sepse unë është një mrekulli, unë jam angjëlli i tokës, pra jam një ndriçues në këtë planet, pra në këtë tokën mëm, dhe duke qënë se unë e kam kaluar, duke dhe në eksperiencën time, dua që t'ju ndihmoj, që dhe ju, duke qënë të lidhur me shpirtin dhe jo me mëndjen, të filoni të kryeni procesin dhe ky është një proces dhe të mos bashkan gjiteni me procesin ose të thoni, o, do me thënë, i bëatë vetës të ndë, bo, unë nuk, do me thënë, do që të largohes sa më shpet nga kjo situata. Shpirtrat të mrekullueshëm, çfarë do lloj që të ndodhi me ju, ky është një proces dhe ky proces do të vazhdoj ashtu në mënyrën e vet, ashtu si shpirti juaj ju solli në këtë moment. Por çfarë ndodh me ju është që në moment, okej, e pranojmë që ju bëheni të vetëdijshëm dhe kërkoni të, do me thënë që të kuptoni dhe të largoheni nga situata dhe një pjesë, jo një pjesë, po pjesa dërmuajse, duke dëgjuar dhe duke par video nga më të ndryshme, sepse janë shumë video për meditimet, është që fillojnë të meditojnë. Dhe kjo nuk është gabim, nuk kam për ta gjykuar absolutisht, meditimi është meditim, por çfarë bën? Ju duhet të dini që janë disa lloje të meditimeve. Së pari është meditimi i fokusit, i koncentrimit. Është meditimi me soditje ose vizualizim. Është meditimi me të kënduar. Është meditimi transcendental, pra duke hyrë në brëndësi të shpirtit. Pra meditimet janë nga llojet më të ndryshme. Ose meditimi afirmimeve, emtecash, por gjithsesi. Këtu janë dy mënyra që mund të, do me thënë, kur ju filloni të meditojni, keni meditim me udhëzues, pra, për shëmbull, unë bëj një meditim në lidhje për një tem, dhe unë shprehem dhe ju e më dëgjoni, pra, me udhëzues. Është meditim tjetër me vizualizim, pra duke dëgjuar më të thash, ose më sakt vizualizimi ka të bëj me këtë, që ti përqëndrohesh për diçka që ti ke ndërmend të bësh në jetën tënde, për misionin që ti ke, ose për çfarë ti vizualizon, për çfarë ti bën. Pikërisht në këtë moment po hyj për vizualizimin, ka të bëj me këtë që ti, do me thënë, i vë, lutesh për diçka, për shëmbull, po ma rastin që ti do që të shërohesh, pra bën një vizualizim se si ti të kalosh nga ky proces. Është vizualizimi tjetër, është për njerëzit që duan të realizojnë diçka, kur e kanë arritur, pra, identitetin e tyre dhe kërkojnë për shumë për të gjetur se kush është misioni i tyre ose çfarë ata duhet të bëjnë me jetën e tyre, pra fiksohen në një, sepse ti nuk mund të vizualizosh me tema të ndryshme. Ti do përqendrohesh pikërisht për çfarë është qëllimi jot. Për shembull, nëse do të shërohesh apo nëse do të realizosh diçka në jetë, pra të gjesh sepse kush është qëllimi për të ardhmen tënde. Gjithsesi, pra këto janë, dhe ju duhet të dini që
meditimi, kur ju hyni në moment, pra hyni në fillim, ju dueni të jeni të qetë. Dhe në qofë se ju keni stres dhe sigurisht për shpitra që janë zhuar, pra që janë zhuar dhe ndjenjë që kanë një energji, ndjenjë që realiteti është një iluzion, ndjenjë sepse ju jeni përreth me familje, me më të thashë, ju shkoni në punë, ju ndjeni që keni një energji tjetër, kjo ju bën që ju e për stres dhe duke dëgjuar dhe duke parë shumë video që flasin për meditimin, ju filloni të hyni. Dhe kjo nuk është gabim, por ju duhet të keni parasysh që kur ju hyni në meditim, dhe do me thënë filloni, pra ndiqni çfarë ju thonë, dhe ndërko është që ju kur keni stres, ju jeni me të vërtet, mëndja vazhdon, do me thënë të bëj punën e vetë, sepse ashtu është mësuar, ashtu është trajnuar biologjikisht, pra të bësh një listë, se të shkon mendja, për shembull, je ulur edhe, pse jam ulur, më mirë t'isha në një kafe, ose të pija një kafe, ose të bëja, ose më të thash, ose të vinë diçka që, pra vinë mendimet. Por shpirtra të mrekullueshëm, nëse ju keni stres dhe doni që stresin ta hiqni me meditim, jeni në mënyrë të gabuar. Prandaj, para se ju të hyni në meditim, pra që të hyni në shpirtin tuaj, të hyni në brëndësi, në pjesën kuantike, jo fizike të trupit që është brënda, janë shakra tona në petash, është që ju duhet të qetësoni stresin. Dhe unë kam folur shumë video për se si të qetësoni stresin, po midis të tjerave, po ju bën një gjë, që ju duhet të përdorni frymëmarrjen, sepse frymëmarrja është çdo gjë. Ju nuk doni ta kuptoni dhe nuk doni, në qoftë se nuk e besoni dhe nuk doni t'i vini qëllim vetes që për të hequr stresin, është frymëmarrja, frymëmarrja është gjithçka, frymëmarrja është shpirti. Ju më falni, ju jeni në rrugë të gabuar. Dhe unë kur ju them që unë nuk e gjykoj meditimin, por në qoftë se ju keni stres, si mund të ulesh dhe gjithë këtë ngarkesë që keni mendje të arrish, do me thënë, pranda ju së në pilim, duhet të përdorni metodën e frymëmarrjes dhe sidomos frymëmarrjen e bebit duke fryrë barkun dhe duke e shfryrë, sepse kjo do t'ju bëj me të vërtet, do t'ju qetësoj, do t'ju lehtësoj nga stresi, do t'i largoj stresin, sepse pikërisht frymëmarrja e parë që ju bëni është që ju lidh me shpirtin. Dhe ndërkohë ju do të observoni se çfarë mendja ju sjell, sepse çfarë ndodh, shumica e njerëzve që kanë stres është, sidomos edhe për jetën e parë, por edhe në momentin që ju jeni zhuar, mundohen ta kalojnë me dikush, me alkool, dikush me drogë, dikush me duke bërë punë shtëpie, dikush duke bërë pazare, më të thash, gjë për të cilën nuk hynë, pra në pikërisht përse stresin e kanë, por, do me thënë, duke hyrë në këto rrugë, në fakt ata qetësohen, sepse, do me thënë, në moment qetësohen, sepse nuk je e përqëndruar në stres, pra je në, duke u marrë me këto, që thash, por në fakt, kjo të qetëson për momentin, por çfarë të sjell që ti nuk je kapur sepse e ke stresin, kush ishte burimi. Unë nuk do hy më shpirtra të mrekullueshëm, por pak do të sqaroj që stresin ju e keni, pra frikën, ankthin, të thash, dhe që nuk e pranoni që të vazhdoni rrugën e qetësisë, pra që të mos e lini mendjen, sepse mendja, kur ju zgjoheni, mendja fillon të shkatërrohet, dhe pikërisht duke qenë se ju jeni lidhur me shpirtin, mendja është egoa juaj, është mendja juaj, thotë, o bë po, çfarë po ndodh, çfarë po ndodh. Asgjë, shpirtra të mrekullueshëm, ju keni hyrë në një rrugë të mrekullueshëm, sepse jeni keni ardhur këtu jo pa qëllim, sepse universi ju ka ndihmuar, ju ka dëgjuar situatën që ju keni engjëllit tuaj, ju keni Zotin, ju keni universin, ju keni burimin e energjisë tuaj, veten tuaj që e pranuat që
erdhët në këtë, ose ti mund të thua shqarë, unë se pranova, po mua më ndodhi kjo, nuk ka rëndësi shpirti mrekullueshëm, universi ju ka dëgjuar, biles nejna përshpërit gjithmonë, sepse në jetën e pa, ne e dinim se si e kishim, por duke qënë se nuk punonim me shpirti, nuk ishim zemrën e hapur, ishte pikërisht që ajo ne i linim gjëra ta lëri, dhe pra vjen një moment kur vetë Perëndia, vetë Zoti thot, okej, mjaft është mjaft, tani ti do ishe dhe, e more pikërisht edhe në këtë moment dhe nuk ka rëndësi shkaku, rëndësi ka që ti ke hyrë në rrugën e shpirtit dhe shpirti do ta bëj këtë proces dhe është një proces, mos e prisni, mos u bashkangjisni, por çdo dit është që ju bëheni mirë, sepse është procesi i natyrshëm i shpirtit. Dhe tani kur ju hyni në fillim në meditim, sepse jam e sigurt dhe më kanë shkruar dhe shumë ta që shkruajnë që po unë përdor meditimin, por në fakt nuk e ndjej vetë, nuk e ndjej të liruar. Shpirtat të mrekullueshëm nuk e ndjeni shpirtin ose nuk e ndjeni vetën të liruar, sepse ju keni akoma dhimbje të pashëruara dhe e përgjithshmja për çdo, qofshin të zgjuar, qofshin të pazgjuar, është që ne kemi fëmijëri të lënduar pa thënë, pastaj besimet e kufizuara apo çfarë ne na kanë hipnotizuar ose çfarë ne dëgjojmë, çfarë shikojmë, çfarë ne përdorim, sepse janë 5 shisat që ne përdorim duke parë, duke dëgjuar, duke shijuar kur han diçka ose se thash, pra çdo gjë që hyn në trupin dhe çdo individ ndikon në vetëdijen kolektive, unë ju ndikojmë në këtë realitet me mendimet tona, me çfarë ne bëjmë në jetë. Pra pikërisht shpirtat të mrekullueshëm ju hyni në meditim dhe kjo është mënyra juaj se si doni, nuk jam kundra, meditimi është me të vërtet, por së pari qetësoni stresin dhe stresi është pikërisht përdorimi i frymëmarrjes, sepse është që të distancon. Në një video të ardhshme unë kam për të bërë disa teknika se si ju mund, do me thënë që të distancojni nëse keni stres, duke përdorur pikërisht teknikat e frymëmarrjes dhe çfarë të bëni në të ardhmen. Dhe tani andjeni kur ju bëni, do të hyni në meditim. Meditimin ju e dëgjoni dhe me të vërtet bjen, nuk mund të hyj se si ju e ndjeni meditimin. Por nëse ju vjen diçka në mendim, ju vjen, nuk ka asnjë problem dhe jeni në meditim, merr frymëmarrje, pra të erdhi, observoje çfarë të erdhi, merr frymëmarrje, por mos hyr në historira, pra vazhdo duke marr frymëmarrje, ti do largohesh nga, do me thënë, nga ky mendim. Pra lëre mendimi si të shkojë si rreth që kalojnë, pra ashtu lëre dhe vazhdo procesin. Pra vazhdo duke hyr, pra mos e gjyko se çfarë ty të vjen në mendje. Pikërisht kur them mos e gjyko, do të thotë që dhe kur e mbaron meditimin, mos i thuaj vetes që e mbarove, ti ndoshta për një moment do ta gjesh vendin se i qetësuar, sepse në fakt duke ndenjur, do më thënë në meditim ti do të provosh që o do mpijesh, o do kesh një lloj rëndese në trup, dikush që ka arritur një pra mendimet dhe emocionet janë bërë një, pra e kupton, sepse është lidhur, është do me thënë ka arritur në një energjim, në një frekuencë më të lartë, do të ndje ekstazën, ose dikush tjetër do të ndje një lloj lodhje, por gjithsesi ju lutem shpirtrat e mrekullueshëm, nëse e keni mbaruar meditimin, ju nuk do ta gjykoni, unë e di që çfarë do ndodhi mbasi të keni mbaruar meditimin, ju do të ktheheni në jetën e përditshme, gjë për të cilën për një moment në meditim ti u ndjeve i qetë, po pastaj do të filloj përsëri jeta e përditshme, dhe nëse ju nuk jeni, nuk jetoni me momentin, nuk jetoni me sa shpirti ju nxjerr, ju thot, sepse nëse ju jeni të lidhur me shpirtin, ju do të ndiqni se çfarë shpirti ju thot, dhe ndoshta nuk do të hyni në mënyrë, sepse shumë veta nga ju ndoshta keni hyrë gabim, hyni në meditimet për afirmime, më thaj
unë nuk dua t'i gjykoj, por dua t'ju them që meditimi ka të bëj me këtë që ju duhet të hyni, sidomos ju që keni, jeni në fazën e parë, ju duhet të hyni, të pastroni energjin tuaj, të, do me thënë, në meditime për të cilët shkaku që ju ka sjell, ta shëroni, ta do me thënë, pikërisht për të kaluarën, ose për çfarë ju ka ndodhur, ose për fëmirin e brëndshëm, pra të hyni në meditime specifike, por të hyni atë kur ju nuk keni stres dhe jo kur ju keni stres të ngarkuar, e para. E dyta është, në kohën që jeni në meditim, edhe në qofse të vjen mendim, dhe që në qofse të vjen emocion, do t'a lejosh dhe kaloja ashtu si të vjen. Nëse të vjen një mendim, kaloje si rejt, pra mos u përqëndro, merë frymëmarrje shkëputu, dhe në qofse të vjen emocion, shprej të lutem me emocionet, ashtu si i ndjen, të ndjen, a ndjen frikso, a ndjen për të qaj, a ndjen, do me thënë, gjelozi, gjelozom, se të thash, pra pikërisht të gjeni. Dhe si ta kuptoni, do me thënë, që çfarë roli ka meditimi? Meditimi është azgjë dhe duhet të mendoni një gjë. Unë po ju jap një imazh. Mendoni, ne kemi stinët ndryshojnë, verë, vjeshtë, dimër, dhe vjen pranvera, pra cikli, ndryshojnë. Dhe mendoni, meditimi që ju bëni është eksperienca e ujvarës, çfarë do të thotë eksperienca? Ju e dini që në kohën e dimrit, lumi nga rreshjet e shumta që bien, bëhet, sepse bien nga majat e malit, do me thënë gjithë rreshrat bien, dhe çfarë gjithë tokën e, do me thënë, ato ujrat që bien, e lumbosin ujin, lumin. Dhe ti në qopë se do të shosh në këtë moment lumin, ti nuk do shosh asë një gjë, pra është një lum, i lumbët. Pra kështu është dhe kur ju jeni në fillim, që jeni në momenti që jeni në meditim, pra ju nuk do kuptoni asë një gjë, sepse ju jeni në fillim, e vetë një gjë që do bëhet është që ju do ndjeni pirje, do ndjeni ngarkes, dhe ta pranoni ashtu si ju e ndjeni, pra të mos e gjykoni. E para dhe tjetër të hyni në meditimet për të cilët janë me të vërtet, pra shpirti do që ju të shëroheni, dhe jo në mënyrë të gabuar, pra në meditimet për vizualizim ose në meditimet për afirmime, të thash, sepse shpirtrat që ju jeni zjuar, ju duhet të shëroni, do me thënë, të ndjeni atë që për të cilën ju soli, dhe pikërisht duke ja dhe në rolin shpirti ju soli dhe ju nxjerr çdo gjë me qëllim që ju të jeni betja juaj, dhe këtë ju do ta gjeni. Pra në fillim ju jeni si lumi i lumbët. Por duke vazhduar meditimin për të cilën kuptohet, ja u thot shpirti, janë lloje të ndryshme të meditime, unë nuk do t'y hy më. Por problemi është që në momentin që ju vazhdoni meditimin, kjo do t'ju bëjë që edhe mos e gjykoni për çfarë do lloj mbarimi që keni në meditim. Sepse thash shumica thonë nuk djeva gjem, te thash gjë për të cilën ushqen, vazhdoj të ushqen mendjen. Absolutisht shpirti mrekullueshëm, shpirti është që nuk gjykon dhe nuk do gjykojmë, por do të pranojmë procesin ashtu si ne e ndjejmë pa gjykime. Dhe tani, pra kur ju vazhdoni meditimet në mënyrën e dur, pra në fillim të shëroni çfarë ju ndjeni, sidomos fëmijën e brendshëm ose çfarë ju keni besime, të thash, që duke shëruar shakrën e parë, shakrën e dytë që është shakra e seksuale dhe shakrën e tretë që është identitetit, dhe mbasandej vjen faza kur ju do të krijoni identitetin, dhe pikërisht në kohën që fillon identitetin ju duhet të jeni të vëmendshëm, ju duhet të jeni të jetoni me momentin, në çdo moment, edhe për shpirtrat që janë në fazën, sepse ju nuk jeni vetëm, ju jeni të lidhur, ju keni engjël, ju po të dilni në natyrë, ju do shihni nëse i keni në mendje, jeni me mendje, jeni në të të dishëm, pra jetoni me momentin dhe jo të jeni të fiksuar me historitë që bën mendja, ju do të merrni shumë sinkronizime, pra po të jesh dhe biles do arish që të thuash wow,
pikërisht kjo është ajo që bën shpirti, kjo është ajo që universi ju ndihmon. Kur ti shef diçka që se ke parë, pikërisht kjo është që ti je me shpirtin, ti jeton dhe ti nuk je vetëm, por është je, sepse universi kështu punon me ne, do me thënë lidhet duke bërë wow, sepse ti se ke parë në njerë, ti se ke ndjerë në njerë, dhe pikërisht kjo është ajo që ti je me shpirtin, ti je me momentin, ti nuk jeton me të kaluar, nuk jeton se çfarë do, por duke jetuar me momentin do të sjellin në të ardhmen. Dhe tani çfarë do të thot kur vazhdoni, do me thënë bëni meditim, ose dilni në natyrë, ose bëni ju shtrimet e jogës, ose më thetë thasht, dëgjoni muzike, çfarë do bëhet kjo, do vi një proces që ju do të shifni kur të shkoni, pra stinët, si ndryshojnë stinët, do ndryshoni dhe ju çdo ditë, kur të shifni lumin, e cila në kohën e verës, sepse është koha, nuk ka shumë rreshje, më thetë thasht, lumi është i pastër, ju do të shifni pastërtinë e lumit, pra pikërisht kështu do ta mendoni edhe procesin tuaj, pra duke zhvilluar çdo ditë dhe jo të bashkangjiteni që ose jo ti thoni o unyla në meditim unë nuk ndjeva gjë, më thetë thasht, pra mos gjikoni shpirtrat e mrekullueshëm, ju do të shifni që lumi është i pastër, pra shtinët kalojnë ashtu si dhe procesi juaj do kaloj dhe ju do arini, por përfundimisht çfarë dua t'ju them është që ju meditimi nuk është asgjë, meditimi është thjesht që ju lidh me shpirtin tuaj, thjesht ju qetëson mendjen, por jo mendjen kur e keni shumë me stres, pra bëni praktikat e frymëmarrjes, dilni në natyrë, nuk po hy më se kam shpjeguar jashtëmase shumë gjëra dhe në fund ju do ta kuptoni që me të vërtet kjo është një proces, mos u bashkangjit, prisni çfarë shpirti ju drejton dhe si ju drejton, thërrimet e shpirtit, sepse gjithçka do ta merrni dhe mos e lini mendje, sepse mendja është ajo që shkon si era, si fluturon një flamur nga era, ashtu është dhe mendja juaj. Pra qetësojeni, merr një frymëmarrje të thellë, si të bebit, pra fry barkun, shfry barkun, kape çfarë mendja të thot, për çfarë do lloj emocioni, bëj pyetje vetes pse të ardhi, distancohu dhe kjo është ajo që do të, pra frymëmarrja është ajo që nuk e kuptoni, frymëmarrja është pjesa më e rëndësishme. Unë nuk ju gjykoj ju të vazhdoni dhe meditimet, por shpirtat të mrekullueshëm, jetoni me realitetin, jetoni në çdo moment në shtëpi, mënyra se si ju silleni me fëmijët, mënyra se si silleni me bashortin, mënyra se si sillesh kur shkon të bësh pasar, mënyra se si i bën punët e mëtej tash, pikërisht këto do të tregojnë dhe ty se kush je, nëse sillesh me dashamirësi, me paqe, me falje, me lumturi, me çdo gjë, duke jetuar momentin ashtu si shpirti të drejton, jeni të sigurt 100% që do të shëroheni dhe meditimet nuk kanë të bëjnë absolutisht me, do me thënë, nuk i gjykoj, të uleni dhe të bëni si mendoni, por ju lutem shpirtrat në çdo lloj meditimi që ndiqni, mos, sidomos meditime thazë njëherë, kur je në fazën e parë që ke stres, hyr meditimin e frymëmarrjes, meditimin për të shëruar shakrën e parë, fëmirin e brendshëm, për të kaluar atë që ju keni më tash, ose të ndiqni të bëheni të vetëdijshëm, të ndiqni teoritë, se sa më shumë të vetëdijshëm të jeni, të vini qëllim që do ta ndjekësh rrugën e shpirtit, mendjen të mos, absolutisht se mendja ka një mrekulli, mendja në jetën e parë na ka mbrojtur, tani ajo që ju keni hyrë, ajo po shkatrohet dhe prandaj ju sjell problemin, frikën, ankthin, të thashë që e quan dhe veten krizin, që për të cilën ju nuk duhet të ndikoheni nga të tjerët, por të qëndroni në veten tuaj dhe ta pranoni veten ashtu si keni ardhur, ndiqeni rrugën e shpirtit dhe gjithçka do të kalojë dhe meditimet janë nga më të ndryshmet dhe siç ja u tha shpirtët mrekullueshëm, meditimet janë për çdo person, si pas fazave që vjen, vetë shpirti do të hyjë që të ndjekësh pikërisht meditimet e ndryshme, pra meditimi i koncentrimit, meditimi i fokusit, meditimi i soditjes, pra dalja në natyrë, ose i vizualizimit për një objekt që ti ke, ose meditimi transcendental i cili është që të futesh në shpirtin dhe sidomos për shpirtrat që nuk
nuk e kanë krijuar identitetin sa më thellë të hynë në shpirtin e tyre, aq më shumë shpirti i tyre do të tregoj, sepse do lidhen me zemrën, do të tregoj se çfarë ndjejnë, biles do të arrijnë dhe ekstazën, pra një mrekulli që mendimet dhe emocionet janë bërë një, nuk ndikojnë, pra çfarë do që të ka kaluar me ty nuk do ndikojnë më sepse ke arritur në këtë fazë, pra jetoni me momentin, jetojeni jetën dhe gjithçka do të realizohet dhe meditimi nuk ju bën keq, por të mos e gjykoni dhe ju do ndjeni dikush në fillim, do ndjeni lodhje, do ndjeni një lloj ngarkesë, empirje, më the thash, kurse arrin pak veten që lidhet edhe me zemrën, do ndjej ekstazën, do ndjej kiqëllimi e tjera e tjera. Dhe pikërisht shpirtat të mrekullueshëm, unë për sot po e mbyll, bëhuni të vetëdijshëm, bëhuni atë që nëse keni shumë stres, kapeni pse e keni stresin, dhe nëse ja u sjell mendja, qetësojeni mendjen me mënyrën e butë, mos i thuaj mendjes, jo, unë nuk dua atë, sepse sa më shumë ti thuash mendjes që unë nuk dua, atë do bësh, por mere mendjen, sepse është mendja jote, është egoja jote, mere me të butë, thuaj, vazhdo, bëj lutje, dhe nëse e bën lutje, për shembull që unë dua të shërohem, pra i bure dhe qëllim vetes, atëre, bëj dhe falënderimin, sepse nuk je vetëm, je lidhur me këtë mrekulli, sepse shpirti të drejton se çfarë do të bësh, dhe thuaj dhe faleminderit, domethënë sepse në fund të fundit ne jemi të lidhur dhe është burimi energjisë tonë me universin dhe me tokën mëmë, dhe kjo është pikërisht, do me të najo që ju do të shërojni, dhe meditimi nuk ju bën keq, por mos i gjykoni për çfarë do lloj, hyni në rrugën e dur dhe gjithçka do të realizohet, dhe me mua miru pafshim.